Vizitorët që këto ditë Koriku kanë zgjedhur Durrësin si destinacion të pushimeve të tyre, këto ditë kanë mundësi të frekuentojnë dhe panajirin e librit. Ai është hapur mbrëmjen e së shtunës në qytetin bregdetar dhe mësohet se do të qëndrojë i hapur deri në datën 8 korik. Panajiri i librit do të pret çdo mbrëmje në shëtitoren Taulantia, lexues të rregull, por dhe vizitor, duke sjellë me 10 tituj të rinj librash, botimet më të fundit shqiptar e të huaja. Shtëpitë e njohura botuese si Fanoli, Çavei, Pegi, Botart kanë sjellë për lexuesin 10 tituj të letërsisë për të rritur dhe fëmijë, të vendosura në stenda. Në ditët e para të panajirit, është bërë një interes i të pranishmëve, lexues dhe të interesuar, që do të kenë mundësi deri në datën 8 korik të blejnë librat e tyre të preferuar. I hapur në zonën më të frekuentuar të Durrësit, ky panajir libri është një mundësi mjaft e mirë për të kënaqur pritshmëritë e adhuruesve të librit. Vera që ofron më shumë kohë të lirë për të gjithë, është mundësia ideale për të lexuar. Nuk ka rëndësi nëse qëndrohet në shtëpi apo hiqet me pushime, por një gjë është mjaft e sigurt. Nëse shkohet me pushime, libri nuk duhet të mungojë dhe panajiri në Durrës ja u mundëson këtë gjë.